Ndjenim që ishte momenti ta ndanim ndoshta. Ishte këtë janë dëgjuar se dëgjuan 100 herë këto ato deklarata. Është diçka kaq e shenjtë, kaq delikate dhe kaq e bukur që ne do donim shumë ta mbanim për veten tonë. E shenjtë ama, mos e nxjerr ti kaq e shenjtë. Nuk pyet nuk për kërcimin, lëre pa, ai jo, qemi jo, jo. Hajde 40 direkt. Ndjeni të gjithë. Jo. Ishte reagimet e konkurrentëve. Me gol drum. Tani ju i shifni dhe i ballafaqoni. Jonida tha, e kam parë Kimin javën e parë duke i datën e parë. Po pra, ndërkohë ndryshe, në rrugtimin se qëndrojnë gjithë kohës bashkë, ja të kike finalistët, të cilët një javë më parë, kur ndodhi, e para Megi kishe një lojë mosbesimi të dukshëm, të artikuluar më. Dhe pytja që të vjenë natyrshëm duke i kapur tek fjalët, është ti mendojnë që vërtet nëse është kaq e shenjtë lidhja dhe ndjenja, nuk duhet ta publikonin si pasteje, nuk duhet ta tregoni në këtë skenë? Po bëj një kështu parantez para se të filloj të flas, mos njerëzit mendojnë që un jam xheloze për Ledin, prandaj po e sulmoj çiftin e Lajda dhe Ledian. Nuk është e vërtetë. Unë me Lajdën kam pasur komunikim shumë të pakët gjatë kohës që kemi qenë Dancing with the Stars. Lajda për mua ka pasur një përulësi që unë të paktën vetë nuk e aplikoj dhe nuk më pëlqen ta kem si tipar. Ka njerëz që e pëlqejnë dhe shumë mirë bëjnë dhe kjo mund t'i shtojë edhe shumë pikë Lajdës që e ka këtë pjesë të karakterit të saj. Si një njerëz që në sytë e mi ka qenë gjithmonë kokulur, madje edhe në raste ku mund të ketë patur sulme të vogla drejt saj, ka preferuar që të mos komentoj ose të hesh dhe t'i pranoj me një buzëqeshje që unë prapë nuk i kam në karakterin tim, do prandaj edhe mënyra se si unë mund të kem reaguar pas klipit të çiftit, mund të jem dukur pak e ashpër. Dhe për këtë arsye unë jam habitur pak kur pash që ishin lidhur, sepse okay, mund të kisha dëgjuar nga dy gjëra, por nuk isha e sigurt dhe nuk e besoja. Deri në momentin që i pash pastaj dhe më duk edhe më habitshme fakti që këtë gjë vendosën ta bëjnë publike që okay, është zgjedhja e tyre. Hey, unë jam Eno Popi, për të ndjekur më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni në linkun këtu. Dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin zyrtar të Top Channel. Tani